Kundër kujt do luftoni? Asnjëherë nuk ka pas përgjigje në pyetjen kundër kujt do luftoni. Edhe është gjithmonë ka pas shpjegime bizare, por ideja ka qenë kjo. Edhe kjo është reflektuar edhe në zhvillimet që kanë ndodhur në veriun e Kosovës. Rasti konkret ka qenë 2022-ën, kur Kosovës i është kërkuar në një farë forme që me pranu dhe njerë kufirin jo formal në IBER. Edhe Kosova ka bërë mirë që nuk e ka pranu kufirin jo formal në IBER. Sepse sot politika e faktit krym sot është vendimtare. Por e po thoni që sot jemi në pozicion tjetër për shkak se ka ndryshuar gjendja e tëra. Absolutisht jemi në pozicion tjetër. Absolutisht. Dhe aso kohë brenda faktorit ndërkombëtar ka pas dy rryma. Ka qenë kjo rryma e cila më tepër si politike, e cila ka vazhduar këtë avazën e vjetër të përkthjeljes së Beogradit, por që kanë edhe rryma konkrete që i kanë kuptuar procese të fushës së sigurisë, të cilët e kanë ditë që kjo gjë duhet bëhet. Sikur Kosova në vjeshtën e vitit 2022, në nëntor të 2022-s, të kishte pranu idenë që realisht kufi kur u tërheqën policët serb nga policia e Kosovës, nuk mund të ketë diçka tjetër për të urës së IBER-it, sot do ishte një realitet tjetër. Se njerëzit duhet t'ja themi gjë, Arben, dhe duhet t'ja themi në mënyrë qartë, kjo nuk ka të bëjë me partitë politike, kjo nuk ka të bëjë domethënë me politikën e Albin Kurtit, X-it apo Y-it. Faktori ndërkombëtar gjithmonë e ka pa veriun, një pjesë e mirë e faktorit ndërkombëtar, e ka pa veriun si një zonë ku është Kosovë po dhe s'është Kosovë. Ku ligjet e Kosovës janë po dhe s'janë. Edhe që tash o je o nuk je. Nëse na ke pranu në këta kufi, o je o nuk je. Tash njerëzit për shembull thonë sot, okej, e kemi situatën si e kemi politikat e Albin Kurtit kështu po. Hajde t'i bëjmë disa vite më herët. Taksat 100%. A e mon mend sa konflikte ka pas për shkak të taksës 100%? Edi Rama dhe Ramush Haradinaj Nikolës kanë folë për shkak të taksës